Moderatorja bura Zemani ka bërë në mënyrë indirekte një reagim për gjithçka që ka ndodhur me saj dhe aktori Donald Veshaj, duke i dhënë edhe një mesazh këtij të fundit. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ajo është mjaft aktive në Instagramin e saj, ku publikon foto me djalin, arborin, apo edhe foto nga përditshmëria e saj. Por si rallë herë moderatorja ka postuar një shkrim të shkurtër të marrë një faqe. Kur pseja është e qartë, sija arsyeja është e thjeshtë, shkruhet në foton që moderatorja ka publikuar në story. Megjithse Bora nuk ka shkruar asgjë bashkangjitur me postimin, duke ju referuar asaj që është shkruar lindin dyshimet se është një mesazh i koduar për ishtëdashurin e saj Donald Veshaj. Nga ana tjetër, pavarësisht se emri i saj është lakuar shumë herë me atë të Donaldit, Bora Zemani nuk ka bërë ende një reagim të hapur dhe konkret në lidhje me aktorin e humorit.